Piken, stadmetrani, dieters, assutimi, proposim vendimit, për emrimin e koordinatorit nacional për reforma shtetërore, zyra e kryeministit Kosovës, pra në këtë mbledhje qeverisë propozoj që të miratohet propozimi për emrimin e zotit Besnik Tahiri, koordinator nacional për reforma shtetërore. Zoti Tahiri kryen gjitha detyrat e përgjegjësisë të përcaktuara në vendim, sa i përket detyrave të koordinatorit e keni vendimin material. Nëse dikush e kërkon fjalën, urdhani. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo, abstenim. Jo, konstatojmë pra se u aprovua propozimi vendimi për emrimin e koordinatorit nacional për reformë shtetërore, zotit Besnik Tahiri. Është vetë vendosja një rendi në administratë, në institucione, një rendi një kierarkie të mirë fillt, një vlerësimi të mirë fillt, një standardi të mirë fillt. Edhe këtë vendosje të një rendi të kthill e ka kërkuar dhe Beja nga Kosova, është pjesë e reformave pra që parashihen për Kosovën. Unë e falenderoj për një punë të jashtëzakonshme, ministrin Jaksillat, të administratës publike, ministra tjerë, kolegë tjerë. Mirë po që t'i jafim një shtytje, t'i procesi, ma tutje, edhe ta marim me seriositetin matë mujshëm, qeveria vendit ka shku një hapë ma tutje. Pra, ka vendosë që të ketë koordinatorin, pra, koordinatori nacional për reformat shtetërore, i cili koordinator, pa, do të krynë të atë punë që në asë të caktume e krynë edhe Komitetin Ndërministrore. E që do të mujke me ndërlije dhe primtarin nga të gjithë akteret që e tajtojnë të temë të reformës, administratës të reformës shtetërore. Dhe këte ndimë ja kemi kërkut, ashtu si kom paraj me u dhe mbledhem para kësaj, kolegutim edhe të partijës, po jo për këtë arsye, zotit Besnik Tahiri, e cili për një kohë gjatë, pra, pikrisht e ka temë të trajtimit, të interesimit, administratën, qeverisjen komunale, vendimarin. E falenderoj për gatishmërinë që më marrë një përgjegjësi kaq të vështirë, kaq të zorshme, edhe shumë të rëndësishme për avancimin e Kosovës drejt BE-s. Sot ishte ndjerë pashtu që këtë besim jana qeveria, pra me votë. Pa dyshim që për mu kjo është një përgjegjësi shumë e madhe, një detyrë që ma ka jep kryeministri dhe që qeveria dhe kabineti e ka miratu, është procesi më i rëndësishëm i forcimit dhe zhvillimit të Republikës Kosovës, është detyrë që të ndërtojmë strukturat e cilat tani më të ndërtojmë shtyllat dhe do të mërim në kulmin e antarësimit të Kosovës në BE dhe të krijimit të institucioneve të qëndrushme që përsynim themelor, kryesor e kanë shërbimin në publik. Unë pas gati 10 vjetë, kur kam qenë në zyrën e kryeministrit, po kthena me një detyrë që do të munduam ta kryj duke i përfshi akter të ndryshëm, jo vetëm të qeverisë, për shkak se qeveria është vetëm një dimension i qeverisjes. Dimension i qeverisjes janë po ashtu shoqëria civile, institutet profesionale dhe akter tjerë politikë të cilët kanë fuqi dhe në veçanti Komunat Republikës Kosovës. Faleminderit shumë për besimin, do të jemi bashkë kaq për sot, për shkak se po e lëm që të na flet puna dhe të na flasin rezultatet. Faleminderit kryeminist.